Shka, shka bëni edhe një dyshin u profila, si zëne. O, dresht. Dresht që punën të hongë, të jetën të hongë. Oj, gjo, oj, ljëp, parin së është pak. Lesat pun, besë të. Ajni mirë be jo. Ajni normal be jo be. A kini më një tërë karakter. Pa buka të botu, me një her buka. Hakim. Dhe i kur të një më në... Besë pak. A kërë një problem, a që po vëllë? A të një më në her. A të punu jemi, puna mirë ba jetë, qëtash një bindë dhe blokat. I morën mi qesë për shëtë vitsopa. Shefi tha para ploni për bëtë puna, tha dhe për punojtë shumë, tha ka falimëru. Qashtë, qështë shefi, bravo të gotë. Qa ka ndodhë? Që sot së kemi morë rogat. Unë e që qashë mujë se ko morë rogat. Edo në që gjohë. Ti? Ta që 13. A që sigurim këndorit? Kur gjë heqë, a sigurim. A e dhe i Ramoni komën, ku asët? Së po vjemë u kërë? 2600 euro operacioni, a sigurim s'ko të pëndorit. So e ki orën? Njerë e gjithë orën. A di sa kanë Zvicër? Sa kanë Zvicër? Te kanë 20 franka, din 70 franka ditën. Po, është zotila. Smitë më rëmë thërën sëtë. Dhuratat vitit 3, ku mi marë? Rrëgës ku marë që 8 mujë. A ki mërë pak gudzimër, a kini pak gudzimër? O, vesh pak atat binesht e mi prompë, kërë i kanë përmerë kërëshin me dhurat, a janë njësër, ku ku pojtë thash më të rajnë unë përës. E kam bobën budollë, se boba që 13 rëga si ka marë. A bëjmë një ankesë shkujnë atë shëqota për drejtate punëtorve që atë janë gubja? Sindikat? Po, sindikat. E sindikata ta rras kje pun ty. Se shkën shefja 500 euro dhe ajtët, jo, drejtate punëtorit jenë regull. Pa, kalzojnë... Qështë i kanë me politikë? Pa, një kalzojnë që jasë sigurin nuk kemi. A ka gjallë shefi pa neve? Shru! A ka? Si barët ta shumë tito! Po, shfar tito pa Allah, ire, shukë, shkua e ko? So bloqe, aja kina bo dhe të banesa? A punu ma të denë për të noqë, a punu? Denë sa ba kime punu sot? Kalzoj, kalzoj, qështë. Edhe thak, ju këmë qarros, njesë ne punu një Coca-Cola 13 vetë, një Coca-Cola. Veç pa, kadole, kadole. Qarros, i 3 ditë një salami ka hongër. Kadole, kadole, se në ka qunë një ditë të noqë se këna hongër krejtë. A, ke mytë, a, që ka është nësët mjesë të kadole. Që 13 mujë s'ke marë rogë, bëj, magari zonëm. Qa pa dhume po do? Aj pa neve s'ka gjallë, hajde... Pa ku Tito! Pa leve a Tito, po shëzotin! Ngani, apo mgani? Po! Hajde t'i lipëm drejta tëna edhe aj s'ka qare pa na pjocu, bile ka një rogë para viti 3. Me ty jam! Lozo me Tito! Po, duho mërë më në plase me a Tito, a i një për! O, jena për! A, po për këra! Ves pak, kësutan, da në qëtë e pune, sa me buna, qëtë e pune! O, bas në, o, pa neve s'ka gjallë, mërë du t'mi lipë drejta tëna! Njeca shlem, gjyëndo, gjyëndo. Hajde me ty, këmë ku du shumë. Hajde. Një shema për me qëtë qëtë për e të. Allah me ty. Të hojnë njës. Këtë janë qëta pasha familë dhe. Edhe që më thëmë, pasha shpjertin e nonës, në të bëndhjetin gajtë. Kërej të plosin këmë të abojë të iloqë, me gjakuzi, me saun, me kosh, tërgën, me bazena, me kërejtë. E grunë këtë anë dojnë? Grunë? Po. Grunë të shpija, ku këmë me leon grunë, që të me të apru këto a. Grunë të shpija, ty banes, liosh, e shekit Prishtinën. Zamër bashkër anë shukëm? Shopeng? Po, zamër shukëm. Qëta është me zamër anë, qëta është në shopeng e ku du, qëta ho atë liosh, këta ho anitë. Ma të timi kulturë, se da nuk të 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 të
Rof Tita! Dodo pse në gojnë! Që Tita? Që u bëvira, po ju paguj me ura me qka? Alla hile, apo t'je more. O shef i madh, apo t'je more të ndite moshetit me gjep plus gumat dimnit, e të nditën bëth në derën e pëntor të atje par rogë. Apo dhe morë, apo dhe gjina, a ki të rohë njerëzije. Pjemi të me bëllë për bëth dhe me? Qysh po dhe morë, as sigurim, as rogë s'na kje, as ligji për pëntor së funksionon. Po dhe apo këtë që unë parlament pëndaj me të bëtë hy ligji për sigurim, a? Që dy dhe të punuaj 24 orë në ploqa në dume dotës, s'na kje pas dhe rogë, minus 3 me ploqa. Po shta ku mja për rogën, se po dume t'i mi lije, pa mi, e me t'i jepën 10 lje me apotin orit hojrin, e jo të pa cupa. Po do mi mleda, po. Pa për nërman, mi morë dësh më knosh me apo hojrin t'i e familja jotën me noj për ty bre. Bravo, se ti menor fort, a thmit e mi buks kanë me hongra, a thmit e kolegre t'mi. Fmit e mi, a thmit e Kosovës nuk kanë buke me hongre, për shumë me buatash. Që 13 muj s'na kje rogët morë t A i tërë me të mujtë, po për esë mu buë njës në kontër më vjabë dushtë, e bujtë ola, a po për që për të honë njërësëna, a ti ku shumë në bre? Ku shumë? A ti që në djoli haqizë bre? A ti që në me hololi ku buke i të stumë nga këtë armaturë? Haqin e ki për të mirë për djolën e ka 5 tonë ditë. Ej! Jam në ndekë tonë me nesë e për ndoshtë të dekunit. Morët koftë. Jem po thëmë, morë është tofë. Zonë, nështë të një të i thëmë, në minisha, ajo në të rëbë të vetin, në ti më supërzija të anjeve. As rëg, as buk, as mitë s'kem që me joqu për vitrika i dhurot. Morë të koftë, e të të ndite të shqit, veç kë nafti hanë që në rëndit. Ani, hanë da, për... Plus drejtat e pëndore, morë të koftë, la ke rajt. Sigurim që desër, sigurim social, drejtat pëndore. Qa pëtë, bre, qa pëtë? Tëre, në vendim i prerë unë që kërë pëndor bashkë me kolegët, unë animisht talojmë punën me ditë sotit, 10 objekte të kina basë një cërë të kërë. Qëpën? Pej sotit, s'kira me punu ma. S'ki me punu? Jo, e ki plëqen culak, e ki shko haje, plëqen haje. A ty për të ke mojt njërës e në tonë. Kjo vendim i prerë, e s'ho asë një fjallë, heq, ja që ti rogë. Kush obelu punë? Qysh? Kush o metodit e që duhere nëllë? Kejt me mujen! Se s'ty bënd të ke hongër njërsen! E së pun! Pun! O kryshe! O kryshe! Ashtë bërë njësë të bënin! Hajde pun! Raman! O afrim! Beto! Ej, ti... O krye kuq! Go që pëtë bëm! Ti krye pun të uera! Ti pëjdo drejtet, a? Mere kryet me veti, me edhe qatë bëh me veti, edhe e të sytë s'du me t'i po anjite. Sytë nuk du me t'i po asë një cënë se ki. Tere më dhe t'mujë që ke punu, asë një cënë s'ta japi, se mi këtë ranu e punëtore, etë. A për mbëllin rogër e fundit? Asë njo! Për vetëri? Etë. O ty be, zote t'a kështef se ty njërë sa e punëtore me ka me ndzonë. Ty edhe këtë... Hej, etë! Sa pe hopë sytë? Etë! Zote, haro. Agim, në falë o burë. Ti të revijë. Qa me zvonë?